Berisha është përgjigjur privatisht me mua, Evi Kokalari del me paralajmërimin e fortë. Aktivistja Evi Kokalari ka vijuar me deklaratat thumbuese ndaj deputetit Belind Kliçi, por kur thotë ja ka dhënë përgjigjen Berisha disa herë dhe do të vazhdoj t'ja japi, por kur shprehur ndonjëherë Berisha për akuza specifike që kam ngritur unë, në fakt, ai është përgjigjur privatisht me mua, por asnjëherë publikisht. Bëj shumë kujdes kur manipulon opinionin publik në emër të Sali Berishës, se ai nuk ta përton, shkruan Kokalari në Facebook.